Shërbimi urban publik në Vlorë po shkon drejt falimentimit. Aktualisht janë vetëm 6000 jetë në shërbim, që si pasoi vitit të vjetër të prodhimit, po dhe mos mirëmbajtjes, shpesh pësojnë defekte. Të mbritur në Vlorë nga Italia, në vitet 2006, autobuset e linjës qytetase kanë pësuar dëmtime dhe si pasoi amortizimit të rrugve. Drejtori i parkut Kastriot Mema pohon se 6 urban nuk plotësojnë shërbimin ndaj qytetarëve të Vlorës që numëron të paktën 250.000 banor. Kemi punuar, por me kapacitet më të ulët. Gjithsesi, shërbimi është arritur në shkollat, gjithë kanë nga mëngjesit e ndarë, 6 janë mjetet, që mbulojnë 3 linja, janë të mjaftueshëm, punojnë 16 orë. Me këto mjete që kemi, kemi arritur të mbajmë shërbimin në rregull. Me përjashtim të rastet defekte, sepse mjetet janë të amortizuar. Aktualisht, në qytetin e Vlorës funksionon dhe shërbimi urban privat, që në mjaft raste ka krijuar dhe konflikte dhe përplasje me mjetet shtetërore për dublimin e itinerareve të linjave.